rroba. Do t'ju fus karin n'gojë me lek. Majeni men. Do t'ju fus karin n'gojë. Tash kam me ble vilë, për 6 muaj blej vilë 1 milion euro. Ma qit qeni nonën po s'e bleva. Vilë o kar. Mo, mo, mos mos thuj të qif qeni nonën, o budall. Me lezing si puna jote, me lezing. Nuk japi lezing. Lezing kar, lezing, se jam paguj taksa e gjëna shtet. Rrot kari, fitoj 40.000. Mos ha mot se unë ta ta që s'mund. Po hape gojën mër kar, ça gojë të hapësh. Kur ka falje direkt. Pa ça falje më rri karin muti ta hapi gojën unë. Kisha shnanojt, ça kam këtu mren. Pa rri urt, më më ha karin. Se s'jam bajnë kash si ty unë. Me hap gojën. Mos e hapi gojën dhe ma fut plumb gojën. Ala je në shtëpi të Behijes. Ala në shtëpi të Behijes. Ala je ala je në dhomën e fëmijërisë. Ala je në dhomën e fëmijërisë. O kurv, ku ke qenë kalama? Ku të ka la Behia bythën ja la ty. O kurv, dje ki bo lek me TikTok. Të Behijen o kar. Bytha jote tu ka mundë të ki bo vrasi 50 veta. Kurv, o kurv, ti deri dje s'ke pas tualet me bu. Me dit Behia sa e du, shia rëpëva. Pse po s'po kar? Gjithashtu, unë kam një parim në jetë, që nuk e ka asnjë. A kupton? Po. Unë jam tip që maj sekrete që ti nuk mund ta imagjinosh dot. Ti? As me menje, as ta imagjinosh nuk e menje. A të ka hek llapa? Sekretet që kam unë nuk mund t'i ketë asnjë njeri asnjë njeri në botë, mund t'i ketë. Po ti kush ka sekretet ti ti njeri degenerum në atë sekretet e tua ti di. Ku ka njeri më laskare më degenerum se ty ka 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 ka. Prit t'ja fus dy viza dhe të vi. Kutja, pa të pres. Ja, jo. E, po le më dha, pse do më uzi me mu më dha, po le më kar o kar, të kam shok. Unë Me po s'kam shok. Rezartin, u shajte, u bone. O shok, nuk jam Rezarti, unë jam Ka mundësi Kozaku, mos o e përmend laskar. emër. A ka mundësi mos e përmend emra. Po Ti pra, shok, o rrot kari, mos më sha, mos më ngacmor. ti Edhe në shohësh fshati mu nuk shaj ty, o kar. Ti co. Më lere hat. A foli një herë më vëlla. Unë kam pi, ti më vjen çakarin. Unë s'pat ma. Ti pi për vete, o s'ke pi për neve, ku rrugë na ka. Aty, shifne i cepër. Ta lere. O, o, o kozak. A do të me sharo pjesë me kërku falje prap në falje që ai pirë? Po jo nuk të shaj unë ty kurrë. Jo, mos më shan ti o kar, mos më shan ti. Edhe me më shajt nuk të shaj unë ty. Qa me të shajt unë ty, pse me të shajt unë ty, s'kam arsye me të shajt, o shok. Po ne di që nuk më sha, po në privat. Nuk të shaj unë ty, o ti, o ti. Si më dha nëpër private më shet, ja qifsha motrën, a shitem unë më. Ty me qit. Po kokën e djalit. Po, ty me qit. Po, kofsha djali ma barbon klysh kurve, po qesën ty njëherë, o kozak. Le qa folin hallki se s'mina me llafe darke me lypse që e njekin 200 e 300 edhe ja blejnë kulloshkat grues vet pi TikTok o kozak unë nuk jam lyps TikToku si me ata që ke fol ti o kozak unë nuk rris kalamaj ti me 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 TikTok o kuptum se kur dikush të që rri ka 30 orë të lypt o kozak me medin e të fol o kar o kuptum A kuptu, mo kozak? Mos i kryt në gjas majtë si kur pidhi ku t'ja pu qkarin goj, po ku të trakut po shumë kurv. Djali keq. Na me të pas herë për ballë, më daktë. Qa bandi, ta karin për ballë. Po me të pas kështu me qenë alline. Kan karin me gjithë bole. Qa bandi, kështu rrë. Ta mylli jetën kam me t'ardhë me torturuje. Majmun, pes. Kur ta mbylli jetën dije se do të torturoj herë pa pa të rastisar. Po ti me shku në burg ty të bëjnë pidhi. Unë ja, unë ja kar, unë me shku në burg rri me më, rri me më kriminelët e Shqipërisë, or kar. Po normal që rri. Me let me byth shira. Normal që rri. Kar, unë kur të hy në burg do rri me më gangot e Shqipërisë, me më gangsterrat, se di me nejt me gangsterra e me nejt edhe me legena si puna jote. A more vesh, o kokra karit. Unë rri me më gangsterat e tënë Shqipërisë. Me qata rri unë, kur të bi në burg me qata do rri. S'do rri unë në burg me, me pyth shirar. A di me çfarë lloji rrin ti në burg? Unë kur të bi në burg, o kar kam me nejt me më A di me çfarë lloji? A di çfarë me më gangsterat e Shqipërisë kam me nejt. Me, me qata që i kanë nga 4 nga 5. A di çfarë burgu të fusin ty? A do të vëllai? Kujt, unë kar në burg, nanë e motër direkt. Ore ti kur? Me gangot e Shqipërisë, unë vo me gango kar, me, edhe me komandu sektorin. E dhanë urdhër, mos dilni nëpër, mos me dal asnjëni në sektor pa thënë unë. Rrotkari. Asnjëni me dal në sektor. Çfarë burgi të fusin ty? Karpa, unë pra jam me gango. A di çfarë burgi të fusin ty? A di çfarë burgi të fusin ty? Por unë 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 po rash në burg, kar do jem unë po rash në burg. Ti nuk pranohesh në burg. Në kari, kur nuk kam me ra në burg për 5 vjet, 10 vjet. Po, po rash kam me ra, s'kam me dal mo, kur të bi. Ti, ti. Nuk bi unë burg o kar me 5 vjet, 6 vjet, Dy vjet, një vjet. Unë kur të bi në burg do bi dhe s'do dal mo. Ti ta kari. Kush kush ka me dal? Unë kur të bi nuk dal mo. Nëse ty të pëlqen kari, rrim për qef, ti kur s'futesh në burg. Ja, ja, kari të pëlqen ty, mua s'më pëlqen. Nëse më do mu qi me kara aty. Unë kur të bi nuk kam me dal mo. Ti po ran, ti po futen në burg. Kur të bi, bir nënë bir çka kam me bo. Bir nënë bir. Ja. Kam me gjujt rob kot. Ja, Nënë motër. Jo, kazak, se s'ta bëj. Kot, kot. Kot. Pse bën të fortin, në lekën? Pse bën të fortin? Pse bën të fortin? Jam, i fort jam. Nuk jam i fort, jam rrot kari nga trut. Nuk jam i fort, po jam kar në tru. Ti jo, ti je komplet kar. Komplet kar jam, e di. Ti je komplet kar i lodhur që ti je pak më kar se mu. As i kar i 80 vjeç që është i lodhur as me kamagra me viagra nuk. Thash, unë kur të bi në burg kam me ra dhe nuk do të dal më, nuk do ketë S'kam si dal. Po arsyeja, hajde, për çfarë krime po të bësh? Arsye? Nuk tregohet arsye kështu. Arsye emigrimi. Kur të bi, nuk dal më, nuk bi unë në burg për vjedhje motorrash. Ja kam qirë në pjesë, që të thënë. A ti kar, gja shokin tonë këtu. Do të fjalë i dhonë Kimeti, gjë. Ti nuk je për burg fare e para. E dyta, puna jote në burg, a ça bën? Për sa gjë po mëne. Lan çorapa. Po kar, unë burg pa tem komandant. I lan çorapa. Në motër në burg. Do jem me mo gangot e burgut, do rrot kari, do shkoj në burg të rri me Po, normal legena që do- burgjesh. do lajsh çorapa Shkoj në në burg burg. të rri me mo gangsterat e burgut. Komandim sektori. Asnjonin sektor pa dal me lejen time. Rrot kari. Ku me dal? Kërcet thika në fyt, kar, dy tre veta të pilos. Ta bon ti? Po po pra kar, se do rri me mo gangsterat e Shqipërisë. Thash në burg, kur të shkoj atje do rri me mo gangot që ka Shqipëria. Sigurisht. Po, po, unë, këtu, këtu. Dy therje direkt, rrot kar. Me përmbledh shumë plakën vesh. Pam, pam. Ni pa çurdona doli, më remut, mos ha mut më. Shilegu ndrotim. Ti me ran, O kozak, o kar, a di ku je tu u fut, o kar. O, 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 po ti me emrin Apokalips. Që ke dhe me nivel, ta shi familjen mu në pill, hajde na dhijas ta shifsha motrën, më testo, po, a ke lek, po ta shiva motrën me, me ta pi gjakun, a je në i tip që, që, që ke dhe me nivel, ta shi grun mu në pill, nisu për na dhijas, e shife, a ta shi motrën, e, jam deri shtu ta shi motrën, e di si më duken rëpër, rëp për dit menoj me ja u shi rëp, për dit menoj them, Të përjetshëm, po ik se ta shiva fisin n'gojë, motrëshim, se kur t'ju hyj do t'ju hyj marë, asnjë pidh motre s'ka me shpëtu. Juve dhe kalamajtë e juj. Edhe kalamajtë e juve kam ja u shi rëp. Ore vëlla, jam ruj plumat, ruj plumat, se ju Mirë, do ta ngjosh. Ruj plumat do kurv. Ruj plumat do kar. Ju shqiptari me shqiptari. E kem armikun te dera. Je me nivel ta shi grun pill aq lek sa ke gjujt aty në TikTok hajde mi gjuj hajde gjuj për mua dhe ti shi rëp ty edhe gjujcave tuj ju shi motrat mu në pill. Ja fut diviz, ja fut diviz Ja u shi motra se jam deri këtu a kupton nuk ka pill motrën po me u lshu allin ja u shi fisin në pill me nivel me pillin e motrës nivelit ik se ta shiva motrën. Na çove karin mo. Ja më rroj karin dhe ti la. Çove karin. Bythshirë mund. Ja di e kur ka falje, nëse kur ka falje. Kush pa ça falje ma kar, ku ti kam. Nëse të kërësish ky isha i pirë, më fal. Ku ti kam kërku falje, ngjor, ku ti kam kërku. Ca si kalut, unë jam kotaku, isha prom i pirë, i kam kërku falje. Isha nuk isha ça bëj, isha isha. Isha i mërzitur, nuk isha i mërzitur. Po ça i mërzit se po ku më ha kari për një gjë Nuk ma kari për njëri të gjallë. Ma bëni hallall isha i pirë. Po gjore rrot kari ku ta gjet kem probleme me ndonjërin që ka lek t'ja marri tan lek do kar. Unë i lutem zotit me më gjujt njoni që ka lek me e marr në qafë. Më vdek familja e marr në qafë për kokë të. O zot ruja familjen, o mara zot ruja familjen. Po mi më të vinë njoni që ka lek e vit familja vdek familja, o inshallah. Po s'ka rëp te motra e maj me vete, o rrot kari. 300 herë thu bën Ja shkri lekte e bëj që rëp te motra që t'i shpifen lekët. Ti t'han karin. O ja fus karin goj ty dhe atij. Ti t'han karin. Ti edhe ti t'han karin. Ja edhe ti t'han karin, shyre. Me demek që e don edhe ti me hongër, apo? Bishe ngjo këtu. Unë kujt i kam thënë fal, që e kam shajt pa i bo gjë, i kam thënë fal se kam qenë gabim, po për frikë nuk më ha kari për robt e motrat ke vra 10 veta se ma ha kari. A ngjon? Ja fusi 4-5 birra e rëp që e motra më duken rëp si milingona. A Na çove Unë asnjëherë nuk rri esëll. Po s'rri esëll unë kurrë. Unë rri vetëm tap. Për arsye që mos maj kari për njeri. A di pse rri tap? Që mos maj kari për asnjë. Edhe rri tap. Se me nejtë esëll. Na dikush më dhimet mu shtëpi tane. Ha? Më dhimet shtëpisë tane për ty. Po nënë e motër, mus, mus më dhimet vetja ime në Ty duhet me të zonë, si grup, shoqni, edhe me kap me të qinë dhomë fort. Ja 5 shok, me ta hup lokacionin e bythës, di nuk e për me të rrej, ti e me të qiherë fort, bang, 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 për me tra muti pi bythe, po mos ha mos të nalo dhe kajnë mo. Pis qirë, selvir kur. Bë, e, bë, pasha kokën e familjes, bë me të pas herë për ballë, ty. Hajde herë në Tiranë. Hajde herë në Tiranë tako, hajde herë. Po unë isha në Tiranë. Po hajde, po erdhe, po erdhe, ke ardhë në shtëpi, mërë Unë e di. Ding dong. Hajde herë në Tiranë. Pasha kokën e familjes. Po nuk të torturova, o varikars, o frikacak, se unë të njoh mirë ty. Unë të njoh në sy. Më shif në sy. O sa mirë e një frikën ti më ka. Unë? Ti. O kozak. Ke frikë me. Betona ata djem që i ki. A erdha si pesome në tretë natës, ju erdha në Tiranë. Ku i erdhe? Po pse më kara, më kishe hase mua? Pse thu pra s'vi? Unë jam të ardhë Shqipnia, Kosova është vendi jonë i shqiptar. Okej, pse? Për për kokë djalin më leve që të foli, do me mbaru edhe ty. Hajde nesër, nisu në Tiranë. Prit shpejt, prit. Hajde nesër. A të foli shpejt o vlla? Hajde nesër. A të foli shpejt? Hajde nesër, a vjet do të në Tiranë nesër? O narkoman, lem të foli. Or kar, a vjet do të në Tiranë nesër? A të foli më vlla? Tani Jo, mos fol, a vjet do të në Tiranë nesër? Hajde më takoj herë. Edhe një herë të pys, lem të fol se du të mike truni, po do më një herë. Po më plasi kari, po ti këtu më bë presion ti. Hak bytha, po ngjom edhe një herë të thom. Kar, unë do të fol tamam ti më bë mu Ti si kozak, ti si kozak, unë më ardhë në Kosovë, në Shqipëni, unë ty s'do ta ndaloj kur Kosovën e Shqipëninë, unë me me ta ndalu ty, oborrin tem, shtëpinë tem. Kështu që, sa për Shqipëni, kozak, jo ti, po kush kush do ta ndalon, se nuk është vend jot, mund ma ndalu shtëpinë tane, a kupton? Apo vjen i xhiro, bro. E, Shqipënia është shumë, shumë ka qef me ardhë, unë me harxhu lek sikur.